Shefja e diplomacisë bashkimit evropian Federica Mogherini apel vendeve antare hapni negociatat për Shqipërinë e Maqedoninë e Veriut në tetor. Lideri opozitës Basha kërkon bashkimin e shqiptarëve në tet Korrik në protestën para kryeministrisë të hënën kundër bandës që po grabit gjithçka. Lum telefonatash në polici për vendodhjen e autorëve të grabitjes së rinë se qytetarët në garë për të përfituar shpërblimin prej 10.000 eurosh. Kosovarët dynden drejt bregdetit shqiptar për të kaluar fundjavën, fluks në Morin, policia përshpejton procedurat për të shmangur radhët. Tjetër anije me emigranti afrohet brigjeve të Lampedusës, kërcënon Salvini nuk i lejojmë të hynë ujrat tona Gjermania të marrë përgjegjësit. Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vizion Plus. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian i bën thirrje të gjitha vendeve anëtare të hapin negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Federica Mogherini deklaron se do të ishte gabim i madh nëse Këshilli Evropian nuk merr një vendim pozitiv në tetor për dy vendet e Ballkanit Perëndimor. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Federica Mogherini ka deklaruar se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut duhet patjetër të marrin një përgjigje pozitive në tetor për hapjen e negociatave. Në një intervistë për Radion Europa e Lirë, Mogherini ka theksuar se bashkëpunimi rajonal që kërkohet të nxitet nëpërmjet procesit të Berlinit nuk është zëvendësim i procesit të antarësimit në BE. Nëse vendet antare të bashkimit Europian nuk marrin vendim, sidomos për hapjen e negociateve të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në tetor, mendoj se do të ishte gabim i madh. Vendet e rajonit duhet të dinë se ardhmja e tyre mund të jetë në bashkimin Europian nëse procesi shkon mirë. Presidenti i Francës Emmanuel Macron ka deklaruar se do të bllokojë çdo përpjekje për zgjerimin e bashkimit Europian, derisa ky i fundit të kalojë reforma të thella. Por kancelarja gjermane Angela Merkel u shpreh se pikpamja e Macron nuk duhet të shtyjë përparimin e vendeve të Ballkanit në BE. Muajin e kaluar, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian e kanë shtyr vendimin për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut deri në tetor, për shkak të hezitimeve të disa vendeve, përfshirë Francën dhe Hollandën. Ishën Ministra e Integrimit Majlinda Bregu e shetë mundshme çeljen e negociatave për Shqipërinë e Maqedoninë e Veriut në Vjeshtë. Në cilësinë e sekretares përgjithshme e të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, ajo përsërit nevojën e krijimit të një tregu të unifikuar në Ballkan. Në përfundim të samitit të Poznan, ku morën pjesë liderët e Ballkanit Perëndimor dhe ata të BE-s, në kuadër të procesit të Berlinit, Majlinda Bregu apeloi që Unioni të ketë një vendim të qartë për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pak rëndësi ka sot data antarësimit. Ne sikur ta kemi datën nesër, asnjëra nga ekonomitë tona nuk është plotësisht gati për të qenë vend antar në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian, duam apo nuk duam, ka mësuar nga gabimet e të shkuarës. Me të vërtetë ne nuk ndihemi mirë si nazuri ky moment kur ka këtë lloj rritje të stekës për të plotësuar detyrimet, por është në dorën tonë për ta bërë ndryshimin në rajon. A duhet keda pritet një përgjigje pozitive në tetor për Maqedoninë e Veriut edhe për Shqipërinë? Unë shpresoj shumë që të ketë një vendim të qartë politik për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut për çeljen e negociatave. Nuk ka asnjë rrugë tjetër për ta mbajtur dhe për të mbajtur ekonomitë e Ballkanit Perëndimor në një proces transformimi të vazhdueshëm, nën perspektivën evropiane, në rast se perspektiva evropiane bllokohet apo perceptohet si një derë e mbyllur. Bregu u ndal dhe tek ideja e një Shengeni rajonal si e vetmja mundësi për të rritur bashkëpunimin mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Besoj se është momenti dhe kjo është një ide që ne kemi përpunuar bashkë me stafin. Në Ballkanin Perëndimor sot katër vende qarkullojnë me karta identiteti ndërmjet tyre ose katër ekonomi. Jo të gjashta. Proceset kërkojnë që të gjashta ekonomi të jenë bashkë, siç ndodhi me marrëveshjen e roamingut, ishim të suksesshëm sepse të gjashta ekonomi të bën bashkë. Uroj dhe shpresoj shumë që tashmë të ketë një proces i cili të ndërtoj një agent të re të facilitimit të lëvizjes së lirë, jo vetëm të qytetarve, të rinjve, por të mallrave, të bizneseve në rajon.
Dy ditë për para protestës 10 kombëtare të opozitës e planifikuar për të mbajtur në datë 8 korik. Lulzim Basha me antë një postimi në rrjetet sociale i ka bërë dhe një her apel të gjithë shqiptarve që të bashkohen. Krye Demokrati ka theksuar se të gjithë duhet të ngrihen kundër asaj që e konsideron si diktaturën e krimit që është instaluar si pas ti në Shqipëri. Bashkohemi në mbrojtje të lirisë dhe dinjitetit, bashkohemi kundër bandës që grabit gjithçka, bashkohemi për familje dhe fëmijët tuaj, për Shqipërin si Europa. Asnjë hap pas. Rama Ik e ka mbyllur postimin e tij Lulzim Basha në rrjetet sociale. Edhe Edi Rama ka përdorur rrjetet sociale për t'u përgjigjur indirekt Lulzim Bashës. Ai ka postuar një thënie të Winston Churchill: "Problemet pas fitores janë më të kënaqshme se ato pas humbjes, por jo më pak të vështira", ka shkruar kryeministri. Majoranca është e prerë në qëndrimin e saj se nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme. Taulant Balla deklaroi në një takim me strukturat të segara e ardhshme elektorale do të jetë ajo e vitit 2021. Në kohën kur opozita vijon me forcë të refuzojë njohjen e zgjedhjeve të 30 qershorit dhe kërkon qeveri tranzitore dhe largimin e Edi Ramës, Partia Socialiste duket e vendosur në qëndrimin e saj. Kreu i grupit parlamentar Taulant Balla ka deklaruar se nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme. Këto zgjedhje marrunor miq. Tjerat janë për parlament në qershor 2021, që ta kemi të qartë këtë. Se mos ka ndonjëni në dyshim. Kështu që tani s'ka më llafe, tani ka punë. Duhet sapo të hyjë kryetari, ja kam thënë, të bëj detyrat e rëndësishme që e presin. Këto deklarata numri 2 i socialistëve i bëri gjatë disa takimeve në qarkun e Elbasanit. Strukturat e partisë analizuan rezultatet e zgjedhjeve të 30 qershorit. Problemi i vendosur për ata që japin informacion lidhur me vendodhjen e grabitësve të Rinasit ka vënë në lëvizje qytetarët. Në polici kanë vëritur 10 telefonata të cilat kanë rezultuar të pasuksesshme. Pas vendosjes së shpërblimit prej 10.000 eurosh nga policia e shtetit për informacione që mund të çojë në kapjen e 3 prej autorëve në arrati për supergrabitjen e Rinasit, në adresë të uniformave blu kanë mbritur 10 telefonata. Si pas burimeve, qyretarët kanë telefonuar jo vetëm në numrat e vendosur në dispozicion, por edhe në numrin e emergjensës 112. Nisur nga të dhënat e telefonatave, policia ka kryer kontrole në disa zona, por pa sukses. Vëllezrit Klement dhe Eldi Çala, së bashku me Talo Çelën, vijojnë të jenë arrati. Po si pas burimeve nga uniformat blu që pas grabitjes 9 prillit, janë kryer operacione për kapjen e tyre edhe mbi informacionet të tjera të siguruara në rrug operative, por nuk janë gjetur gjurmë të grabitësve. Grupi jetimor nuk e përjashton mundësin që ata t'jenë larguar nga teritori shqiptar ilegalisht, ndërkohë që për arrestimin e tyre janë vendosur kontakte edhe me Interpolin. Për super grabitjen e Rinasit janë vënë në pranga deri tani 7 persona. Mes tyre është edhe një punonjës i aeroportit, ndërsa kreu i grupit Admir Murata i mbeti i vrarë ditën e ngjarjes gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Policia e Tiranës goditi një tjetër rast të shpërndarjes së dozave të lëndëve narkotike në kryeqytet. Një person u vu në pranga dhe dy të tjerë u proceduan penalisht gjatë operacionit të koduar bloku. Pas gjurmimit të një automjeti dhe kontrollit në pjesën e brendshme të kasetofonit, uniformat blu sekuestruan 43 doza kokainë, si dhe 25.500 franga zviceriane, 600 euro dhe një shumë lekësh që dyshohet se janë përfituar nga shpërndarja e drogës. Policia ka nisur inspektimet për gjatë vijës bregdetare për të parë zbatimin e planit të masave që kanë të bëjnë me sigurinë e pushuesve. Zëvendës Ministri Brendshëm Besfort Lamalari ka paralajmëruar subjekte se në rast se shkelin ligjin do të përballen me penalitete. Rana e Hedhun në vijën bregdetare të Lezhës është një atraksion turistik tepër i frekuentuar vitet e fundit. Nga inspektimi i policisë në këtë zonë, por edhe në plazhet e Tales, Shëngjinit dhe Kunivajinit, rezulton se kushtet që kanë të bëjnë me sigurinë dhe qetësinë e pushuesve janë përmirësuar. Konstatuam gjatë këtij inspektimi në këtë zonë që janë përmbushur detyrimet lidhur me kullat e vrojtimit, me personat e certifikuar në kullat e vrojtimit,
për sa i përket ndarësve në ujë me povat që ndrojnë mbi ujë për të sinjalizuar natyrisht për distancën që bëhet pasaj rrezik për jetën e tyre. Është një zonë e qetë, e pastër dhe në aspektin e zhurmave dhe ndotjes akustike. Blut paralajmërojnë edhe masa të forta ndaj subjekteve që nuk përmbushin detyrimet ligjore. Aty ku nuk përmbushen siç duhet kriteret e nevojshme janë marrë masa me gjoba dhe sigurisht për rastet kur nuk zbatohet ligji dhe nga inspektorët, policia do të bëjë punën e saj për të vjuar më tej me procedimet penale. Nga dita e djeshme, pjesa shqiptare e liçenit të orit është pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Arian Merolli, një nga specialistët që ka punuar në përgatitjen e dosjes, tregon për Vizion Plus përfitimet, por edhe detyrimet që lindin tani për mbrojtjen e pasurisë. Liçeni i Ohrit, një nga më të mëdhenjtë në Ballkan, tashmë është pjesë e pasurisë botërore. Pas një pune shumë vjeçare, më në fund i gjithë liçeni është i plot në listën e pasurive të UNESCO-s. Komiteti Trashëgimisë Botërore i mbledhur në Baku të Azerbajxhanit miratoi kërkesën e palës shqiptare për zgjerimin e tij edhe në zonën e Pogradecit. Kjo do të thotë se pjesa shqiptare e Ohrit, si dhe ajo maqedonase, i përket trashëgimisë së mbar botës. Arian Merolli, një prej ekspertëve që ka punuar në këtë dosje, thotë se puna ka nisur që në vitin 2005 me një marrëveshje mes dy vendeve. Në pjesën shqiptare, pjesë e sajtit që quhet Trashëgimi Natyrore Kulturore Botërore do të jenë Gatishulli i Linit, së bashku me ato vendbanimet palafite që ndodhen në Liqen, janë tre zona, në zonën e Buqezës, një pjesë me vogël dhe një pjesë në Lin. Është gjithë pjesa e vijës breg liqenore nga Lini deri në kufirin me palë maqedonse dhe mali deri në atë që quhet Pelgu i Mbledhës, si dhe zona e Drilonit. Futja në UNESCO është një sfidë e madhe për qeverinë qendrore dhe ato lokale, pasi kërkohet ruajtja e vlerave të trashëgimisë. Të dy vendet duhet të ndërtojnë tashmë një plan afatgjatë veprimi. Se dhënia e titullit nuk do thotë gjithçka. Tani fillon puna e madhe që ato që kërkon ruajtja e këtyre vlerave universale të këtij rajoni, për të cilat e ka marrë këtë status, duhet të shikohen si mund të përmirësohet situata dhe se si ato mund të ngelen dhe të trashëgojnë në brezave të tjera. Kjo do të thotë që qeveria qendrore në bashkëpunim me qeverinë lokale bëjnë një plan afatgjatë, tash për fat mirë do të kemi dhe palën maqedonse, se ky është një ekosistem që duhet të bashkëpunohet, i cili në fund të fundit krijon atë balancën, ruajnë këto vlera dhe bëhet një zhvillim i qëndrueshëm i këtij rajoni. Për Elio Mitin, mësues gjeografie, vlerat e liçenit të Ohrit në zonën shqiptare janë të mëdha. Në këtë liçen jetojnë specie endemike dhe subendemike dhe mbi të gjitha familja e salmonit, si dhe korani apo belushka, që janë një vlerë shtuar e këtij baseni. 200 specie endemike dhe rreth 20 specie relikte, ndërto mund të përmendim moluskjet, algat, gjithashtu mos lem pa përmendur dhe familjen e peshkut më të famshëm të këtij liçeni, familja e salmonit, pra përkatësisht korani dhe belushka. Këto vlera në vetvete bëjnë kaq të veçantë këtë liçen, sigurisht formon dhe mikroklim, domethënë në raport me kushtet në të cilat është zhvilluar. Liçeni i Ohrit është formuar si pasojë lëvizjeve tektonike, një nga liçenet më të hershëm në Europë dhe më i thelli në Ballkan. Thellësia e tij shkon në 295 metra dhe ka një sipërfaqe prej 363 kilometra katror. Qindra kosovar kanë zgjedhur të kalojnë fundjavën në bregdetin shqiptar. Mëngjesin e të shtunës është vënë re fluksi madh i lëvizjeve në doganën e Morinës. Destinacionet kryesore të pushuesve nga Kosova mbeten Shëngjini, Durrësi dhe Saranda. Ende pas bardhur dita mira, qytetarët Kosovës dhe Maqedonisë u drejtuan bregdetin shqiptar për të kaluar fundjavën dhe disa ditë pushimesh. Preferenca e tyre mbetet Shëngjini për shkak edhe të afërsisë, pastërtisë dhe sigurisë. A këni qenë herë tjera Shëngjin? Po, po. Pse e zgjedhni Shëngjinin? Për çka? Nga ka pëlqyer dhe afër. Shëngjin. Pse e zgjedhni Shëngjinin? Shumë po e preferon Kosovar Shëngjinin. Po ma afër pak për një weekend. A ka siguri pastërti Shëngjinin? Gjithë. Gjithë të mirat janë. Destinacionet e tjera të kosovarëve në këto ditë temperatura është e larta janë Durrësi dhe Saranda. Saranda është shumë e mirë. Për çfarë arsye? Ka një arsye të fortë? Po, arsye të fortë se uji është shumë i bregdetit e ka shumë bukur edhe shumë pastër. Është siguria si është? Siguria është shumë e mirë. Besoj që është e mirë. Na kemi ardhur prej Amerikës. E po shkojna me pas Sarandën. Do të thonë ne tash u rritëm me dashurinë e madhe për Shqipërinë, për Durrësin edhe nuk zaventsohen vende tjera absolutisht me Durrësin, me Shqipërinë. A është i pasur Durrësi, ka siguria, çka përshtypje shpirti? No comment, as si fjalë keqe, më e bukur.
Policia kufitare në Morinë gjatë fundjavëve punon me procedurë të përshpejtuar, kjo me qëllim shmangjen e radhëve të gjata dhe eliminimin e vonesave për pushuesit. Si përfaqja e zonave të mbrojtura në Shqipëri, pritet arrinë 20% në të gjithë territorit të vendit. Ky ndryshim do të shoqërohet me masa të forta për të mos lejuar dëmtimet nga dora e njeriut. Zamir Dedej, drejtori i agjencisë që menaxhon parqet kombëtare, thot për Vizion Plus se një nga abeteja të mëdha ishte mos lejimi i ndërtimit të hidrocentraleve. Ministria e Mjedisit ka ndërmarrë një iniciativë për të rishikuar statusin e të gjithë zonave të mbrojtura në vend. Qëllimi është rritja e sipërfaqes së zonave që duan mbrojtur nga 18.2% që është aktualisht të arrijë në 20% të gjithë territorit. Ky projekt ka si synim përcaktimin e kufive të qartë të territorit ku nuk do të lejohet më ndërhyrja nga dora e njeriut. Rishikimi sigurisht që nuk do të thotë heqje nga zonat e mbrojtura, por do të thotë saktësimi i kufive në ato vende ku ne do të vëmë re që sigurisht efekti i ndërhyrjes së njerëzit është shumë i madh, pra ato nuk kanë më konture të zonës mbrojtura, por edhe ato që janë shpallur do të shikojmë arsyet e shpalljes, pra cilët është nga pikpamja biologjike të habitateve dhe të speceve përse këto zona duan ruajtur. Në fund fare, të gjithë zonat e mbrojtura do kenë një pasaport në cilët do t'jepin përgjigje pyetjes më të thjeshtë që sot bën qytetarët, përse ne e ruajmë një zonë. Por nga ana tjetër, kjo iniciativë do t'ia fundë edhe një debati të gjerë që ka lindur vitet e fundit, ku një sër lejesh koncesionare janë dhënë për ndërtimin e hidrocentraleve në zona të konsideruara të mbrojtura. Territori i zonave të mbrojtura ekzistues mos jetë më fush betejë e heceve për të ndërtuar. Do të ketë, si thua, zvoglim të disa zonave që thashë që kanë territore ku ka impakte humane tepër të dukshme, por nga tjetër kemi këto zona të reja për të shpallur. Pra, pretendojmë që të shkojmë në një maksimum 20% ose 1/5 të territorit që vendos Shqipërinë në një linjë tepër të avancuar me gjithë vendet e rajonit. Aktualisht janë mbi 500.000 hektarë sipërfaqe që janë pjesë e një territori që konsiderohet si zonë mbrojtur për shkak të specifikave natyrore që ato ofrojnë. Fondi i komunitetit do të vijojë të jetë në fuqi edhe gjatë mandatit të dytë të Erion Veliajt si kryebashkiak. Ai shpalosi një objektiv të ri për rikonstruksionin e 200 pallateve në vit në Tiranë. Kjo është një nga zonat në njësi numër 5 në Tiranë që ka ndryshuar tërësisht pamje. Fal projektit të bashkisë me fondin e komuniteteve, kjo lagje ka pësuar transformim. Erion Velia, i shoqëruar edhe nga deputeti i zonës Pandeli Majko, premtoi se gjatë mandatit të dytë objektivi do të jetë rikonstruksioni i 200 pallateve në vit. Ne duam të kalojmë nga një situatë ku kemi pasur 50 pallate çdo vit, shkojmë në 200 pallate çdo vit. Për gjitha këto arsye, ne do punojmë me buxhetin e ri të Këshillit të Ri Bashkiak, sidomos në zona të tilla ku puna dhe është përblyer me votë. Pra, njerëzit na kanë kërkuar të vazhdojmë në këtë drejtim, ne do të financojmë më shumë pallate për të rikuperuar dhe një pjesë problematikës të viteve 90. Sipas kreut të bashkisë, 30 qershori shënoi një start të ri për të vijuar me punët e nisura gjatë mandatit të parë. Sot edhe disa nga hapësirat e tjera private të papërdora duken shumë estetike vetëm fal kësaj ndërhyrje. Kështu që për gjitha këto arsye besoj që është rritur vlera e gjithë pronës në këtë njësi. Sot diçka që duket estetikisht më mirë, që ka rrugë, që ka sinjalistikë, që ka kanalizime, ndriçimi LED, sigurisht që ka dhe më shumë vlerë prona. Erion Velia i ftoi qytetarët të aplikojnë për fondin e komuniteteve, një nismë që i përgjigjet kërkesave dhe nevojave të banorëve të Tiranës. Një tjetër anije me emigranti është drejtuar brigjeve të Lampedusës, por ministri Brendshëm Matteo Salvini ka paralajmëruar se nuk do të lejojë hyrjen e saj në urat italiane. I menjëhershëm ka qenë reagimi i organizatave ndërkombëtare që i kanë kujtuar Salvini të drejtën ndërkombëtare të detit. Anija Gjermane e Shpëtimit, Alan Kurdi, me 65 migrant në bord, ka marrë drejtimin e Lampedusës, megjithse autoritetet italiane i kanë ndaluar zbarkimet në ishull. Pas përplasjeve për kapitenin e Sea Watch, Karola Raket, rrezikohet përkeqësimi i mëtejshëm i marrëdhënieve mes Gjermanisë dhe Italisë. Ministri i Brendshëm Matteo Salvini ka theksuar se Ania Alan Kurdi nuk mund të hyjë në ujrat italiane. Ai kërkoi nga ministri gjermani i punëve të brendshme, Horst Seehofer, të marrë përgjegjësi për Anien. Organizata humanitare gjermane CI ka deklaruar se nuk ka ndërmend të intimidohet nga një ministër i brendshëm i cili nuk interesohet për jetën e njerëzve dhe as nuk i njeh mirë ligjet e detit.
Ishulli Lampedusa është porti më i afërt. Aty të shpëtuarit mund të sillen më në fund në një vend të sigurt, sepse kështu e kërkon e drejta ndërkombëtare, thuhet në një deklaratë të organizatës. Sipas të dhënave të CIA, 39 nga 65 emigrantët libian janë minoren. Komisariati OKB për refugjat ka kërkuar me ngulm nga Bashkimi Evropian që të ndalojë kthimin e emigrantëve nga deti Mezdhen në Libi, me shpjegimin se situata e tyre në këtë vend është tepër e rëndë. Sipas UNHCR, gjendja në kampet e Libisë është e mjerueshme, nuk ka ushqime dhe ujë, ndërkohë që shumë prej emigrantëve kanë nevojë urgjente për ndihmë mjekësore. Këtu duhet shtuar edhe fakti që në kryeqytetin Tripoli ka shumë grupe të rrezikshme të armatosura. Kalifornia është trunditur nga tërmeti fuqishëm dhe një seri lëkundjesh të tjera, dëmet janë të pallogaritshme ndërsa banorët po përballen me frikën e vijimit të tërmeteve dhe zjarreve. Një tërmet me magnitud 7.1 ball, më i fuqishëm në 20 vitet e fundit, ka goditur Kalifornin jugore. Fatmirësisht nuk ka viktima dhe nuk janë raportuar të plagosur, por dëmet materiale janë të pallogaritshme. Oh my god. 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 That was a bad. Oh. Përveç lëkundjeve shkatëruese, banorët po kërcënohen edhe nga zjarret. Autoritetet kanë arritur ta mbajnë situatën nën kontroll duke mobilizuar forcat zjarfikse dhe gjithashtu janë evakuuar banorët. Sismologët bënë të ditur se janë regjistruar 1700 dritje të tjera pas tërmetit të parë që goditi shtetin Amerikan, më 4 Korrik me magnitud 6.4 ball të shkallës Richter. Lëkundjet kanë shkaktuar panik tek qytetarët, të cilët po përballen me tërmete të fuqishme të një pasnjëshme. Në 22 korrik, Britanikët do të zgjedhin pasuesin e Theresa May në krye të qeverisë, por në këto proces merr pjesë vetëm 0.2% e elektoratit, i cili do të votojë mes dy kandidatëve, Boris Johnson dhe Jeremy Hunt. Votuesit në Mbretërinë e Bashkuar janë gati të zgjedhin kryeministin e arshëm të vendit pas raundit të 5 të votimit, i cili la në garë vetëm dy kandidatë, Boris Johnson dhe Jeremy Hunt. Por në këto zgjedhje të drejtën e kanë vetëm 0.2% e elektoratit në një vend prej gati 67 milion banorësh. Kjo për shkak se në Mbretërinë e Bashkuar, kur një kryeministër jep dorëheqjen, ashtu sikur se ndodhi me Theresa May për çështjen e Brexit, nuk mbahen zgjedhje të përgjithshme. Në sistemin parlamentar të vendit, kryeministri është kreu i partisë më të madhe në parlament. Në këtë rast, votuesit janë 160.000 anëtarë të Partisë Konservatore dhe ata fillojnë të marrin fletët e votimit këtë fundjavë. Natyrisht, problematika më e rëndësishme në Britani tani është Brexit, dhe kjo është një çështje që i ka ndarë konservatorët. Dështimi në realizimin e divorcit është parë nga anëtarët e partisë si një tradhti dhe poshtërim publik. Në votimet të cilat do të zhvillohen më 22 korrik, Boris Johnson konsiderohet si kandidati më favorit. Gjatë fushatës së tij ai është zotuar se do të sigurojë që Britania e Madhe të largohet nga Bashkimi Evropian në fund të tetorit. Balerinë nga vende të ndryshme të botës duruan një spektakël të vërtet në skenën e amfiteatrit. Takohemi në Mulë Rush Solli, një ndërthurje të baletit klasik me atë modern për 1 orë e 30 minuta. Amfiteatri u kthye mbrëmjen e së shtunës në një vend magjik ku balerinë të njohur nga vende të ndryshme të botës duruan spektakël e emocion. Në skenën e amfiteatrit u ngjitën veprat më të bukura si Liçeni i Mjelmave, Don Kishoti i Zhizel. Për artistët një gjë ishte e përbashkët, vizita e tyre e parë në Shqipëri. Jam në Shqipëri për herë të parë dhe jam shumë i lumtur të jem këtu. Nuk kam bashkëpunuar asnjëherë me balerinë shqiptar, as me koreograf shqiptar. Është vërtet hera ime e parë, por e vlerësoj shumë që jam këtu dhe e vlerësoj kulturën e baletit. Kam energji dhe ndjenja shumë pozitive. Sa herë që vizitoj vende të ndryshme, më bën të ndihem mirë dhe të mësoj më shumë. Për mua kjo është një eksperiencë e këndshme. Do të thotë shumë të jem këtu dhe të performoj në disa role kryesore. Është hera e parë që performoj dhe ndaj skenën me balerinë shqiptar. Në fakt e njoh Shqipërinë nëpërmjet teksteve shkollore, por nuk kam qenë këtu. Është hera e parë për mua. Kur më ftuan nuk e mendova dy herë dhe thash do shkoj. Kjo është hapësirë shumë e bukur dhe për mua është hera e parë të performoj në natyrë. Ndihem shumë mirë dhe kjo eksperiencë për mua do të thotë shumë. Por për balerinën shqiptare, si da Lajme, shfaqje të tilla janë të domosdoshme.
ky vend ka shumë nevojë për art, sigurisht ky vend ka shumë nevojë për kultur. Jam edhe lumtur që ka edhe njerëz të tjerë dhe akoma baleti pëlqej dhe akoma njerëzit të gjithë ata që duan fokusohen tek arti edhe jo te problemet e përgjithshme që ka Shqipëria. Takohemi në Molin Rouge, ishte shfaqje që solli ndërthurjen e baletit klasik me atë modern, ndërsa publiku i kryeqytetit shijoi performancat e artistëve për 1 orë e 30 minuta. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për edicionin informativ të orës 15 në Vizion Plus. Bashkë do të ritakohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, miru takofshim.